5 nxënës të talentuar të klasave të ndryshme në shkollën Tefta Tashko Koço në Korçë janë vlerësuar me çmime të para dhe të dyta në dy kompeticione të rëndësishme të zhvilluara në Tiranë dhe Gjirokastër. Kjo është një arritje jo vetëm për këta nxënës, të cilët kanë konkuruar në piano dhe violin, por edhe për mësuesit e tyre si dhe për krejt qytetin e Korçës. Bëhet fjalë për edicionin e 14 të konkursit ndërkombëtar Tirana Talent, si dhe për edicionin e parë të konkursit Tempo në festivalin Giro Classica në qytetin e Gjirokastrës, ku nxënësit korçar kanë arritur të marrin këto çmime, të cilat thonë se janë një motiv edhe më i madh për të vijuar përpara në rrugën e bukur të artit. Quhem Alex Evro, jam nxënës i klasit 9 të shkollës Tefta Tashko Koço. Mora pjesë në fund të majit në konkursi Tirana Talent dhe fitova çmim të parë. Ndihem shumë i kënaqur. Punova gati një javë tërë, mund të studioja në shkollë gati 2 orë dhe pasaj kur vjen në shtëpi 4 orë mbase. Presim për shumë lart, po që edhe këtu në Akademia në Tiranë, mi dhe ishte. Unë dëshiroj që ta bi shkollën edhe jashtë shtetit. Quhem Ernesto Sellari, nxënës i klasës 9. Ka marrë pjesë në konkurse si Giro Classica dhe Tirana Talent dhe ka marrë çmim të parë në të dyja. Jam ndjerë shumë i gëzuar që ka marrë të çmime dhe dëshiroj të vazhdoj në këtë rrugë, të konkuroj në për konkurse të tjera. Unë quhem Joel Saliu, në shkollën Tefta Tashko Koço, në klasën e parë, në festivali Gjirokastrës. Kam lojtur me violinë dhe mora diplomë, mora çmimin e dytë. Ndihem shumë mirë, do vazhdoj akoma të punoj që të marrë dhe të tjera çmime. Unë quhem Aleksandra Rizvan dhe jam 11 vjeç. Në klasën e 4 jam dhe kam shkuar në Gjirokastër dhe kam fituar çmimin e parë. Unë kam luajtur në violin. Ndihem shumë mirë. Unë quhem Joni Theodor, jam në klasën e 11, studion në shkollën e mesme artistike Tefta Tashko Koço. Në majin e kaluar mora pjesë në edicionin e 14 të konkursit ndërkombëtar Tirana Talent, ku dhe mora çmimin e parë me pikët maksimale 100 pikë, padyshim që ishte një nder i madh me blesimin që më dha. Sigurisht që do të tentoj për më shumë, e mira nuk ka fund si që thonë, por suksesi arritu më bën që të motivojmë akoma më shumë për qëllimet e mia. Gjithashtu kam qenë pjesëmarrës edhe në edicionin e parë të konkursit Tempo në festivalin Giro Classica në qytetin e Gjirokastrës, në Kalanë e Gjirokastrës, ku dhe gjithashtu u vlerësoa me çmimin e parë. Këtë çmim sigurisht punës, e vlerësoj punësime, familje e sime sigurisht që më ka mbështetur në maksimum, edhe mësuese sime Elizabela, cilën falenderoj. Kjo nuk është hera e parë që nxënës të shkollës Tefta Tashko Koço në Korçë vlerësohen me çmime në evente kombëtare dhe ndërkombëtare. Pasi ndër vite kjo shkollë ka nxjerr talente të shumtë, të cilët sot performojnë edhe në skena të mëdha botërore.